Fat ketë ishin kohë dhe policia ato, kë e kishë nëzohu dhe në po mund se jam të shku për masë dhe ma noli u, ma ndzoni u dhe në tak, e noli kjerën dhe i qiti dur, si ku na po shanë drejtore, po veç a e dini një qytetar të Republikës së Kosovës edhe bashkëndas të mi, ka orë keq për policie, por mi gjep desh i kum hyp. Nuk ka pas pru, as tretor si mnona. E shumë herë kë, gjatë pushotës nga denu 15.000 euro, 17.000 euro. Tash para të ditëm ka denu 310 euro. Nga cmimet e tina dhe mësitnia tina ka cëfton. Prandaj, as nuk ko mësit mo, as nuk ko njerëz mo, si e ullë këso kënë Halilin në tavolinë. Qytetarë të Republikës së Kosovës bashkëndas të mi, nesët sonte duhet t'ja shpalosi disa të pandegjuara deri sot. Jo, nuk do të mendoni se unë kam armek sa me lushtakin, nuk e kam armek. Ky ka tentu të më futë më në kontrol, që ka futë këta tjerë, dhe me jam kazu disa raste. Ka qenë një në kopileq atje në market, ku tentoj me ata afine vetë, edhe ma ka qitë rrethin, hinë gjonë në YouTube, para 5-6 vjetë, nuk o sëtë kësi, unë ba keq mu. Edhe, para, nuk mund të thamë një vete gjys, 2, në Polacë, për fatë ketë ishin kohë dhe policia ato, kë e kishë nëzohu dhe në po mund se jam të shku për masë dhe ma noli u, ma ndzoni u dhe në tak, e noli kjerën dhe i qiti dur, si ku na po shanë drejtore, po veç a e dini një qytetar të Republikës së Kosovës edhe bashkëndas të mi, ka orë keq për policie, por mi gjep desh i kum hyp. Nuk ka pas pru, as tretor si mnona. E shumë herë kë, gjatë pushotës nga denu 15.000 euro, 17.000 euro. Tash para të ditëm ka denu 310 euro. Nga cmimet e tina dhe mësitnia tina ka cëfton. Prandaj, as nuk ko mësit mo, as nuk ko njerëz mo, si e ullë këso kënë Halilin në tavolinë. Kjo pjesa e tjetër, se a ka frikë, së kënë Halili sa me lushtokin, tini të bindon, as paqur patërves nuk e baje sonë. Tini të bindon, por nuk du mu shprejhune, se du me ka ofër qytetarëve, jo ofër bonda. E jeta ime e përditshme me qytetarët jam shumë human, jam shumë ofër. Punët e mia të mira shihen çdo kun dhe për çdo ditë. Besimi im është i plot në institucione dhe të qytetarët në gjithë territorin e Republikës Kosovës dhe gjithë andena. Une e kam pas një intervist edhe nga policia e krimeve trona, cilët kanë kërku vetë mbajtje. Dhe qëllimi jam është kë, se në Skënderaj nuk kemi asë gjonë, Lazërit e mi, 20 milion e ka bugjetin komuna Skënderajt në vetë. Këtë të pore për ndërtuhen për ta, për hotelet e tyre, për apartamentet e tyre, për vjedhjet e tyre. Derivatët na vidhen dhe furnizohen familjarët e tyre me tu. Njerëzit e Skënderajt janë në krizë psiqike, janë të kërcenun, janë të shantazhun. Prandaj, veprimet e mia, ndoshta ka njëherë e te kalojnë atë që ka pritni jo. Jo pritni një sokëll qitë. Unë jam e qitë, jom njeni. Opinioni jashtë Kosovës mund të ketë tjetër opinion, por ju qytetarët e Skënderajt, na jena bashkë, jom njeni. Nuk ko sa arvin Skënderaj. Une jam gjithë Kosovën, për sa arvin Skënderaj, dhe i shoh u të bashkë, 3-4 familje u të bashkë, cilat e kanë liftu Adem Jasharin, i kanë liftu bashkëftetarë tuën dhe neve, edhe kanë zonë Skënderajnë, zemrën e Skënderajt e kanë morë, a mund tjeti qitë. Një qërintar i vërtet o fjolla, apo një njeri i cili jep për çdo ditë
nga vetja për qytetarë. Se fundi, ju do të informoni për gjithë shka. Unë jam super i fuqishëm, edhe nga pjesa familjare, edhe nga pjesa miqësore, por nuk kam armiqësi me askan. Ky me mujt, gjithë shka e shun, gjithë shka që ka i del për para, ky me mujt e blun, e han. Një njeri i cili rrin në përgjykota, qenë nga pas lufta deri sot, për krim të organizuar, për hajni, për dhunim, për zhvotje. Çka pritet nga ai? Një njeri i cili është në listën e zezë të Bashkuara të Amerikës, çka pritet nga ai? Për këtë arsye, une du të jam çdo herë i hapur që qytetarit të ndëgjën vetëm të vërtetën nga goja ime. I falimderoj diasporën, të cilët kanë orë që nga Gjermania, si që është jeton Mustafa nga Klina Holt, kon nga Lundra, kon nga Lozona, kon nga gjitha viset shqiptare, edhe nga Likova e Kumanovës atje, të cilët kanë shprej me qindra mira euro investime në iniciativën qytetare për Skënderaj, që ta pushtojmë, që t'i kemi zyret, t'i kemi kuadrët, dhe t'jemi edhe financiarisht super mirë. Ashtu si jemi politikisht e pathymë, edhe opozit e pashantazhume. Ka një muj dit, që s'duhet me ndohë kja, po ky ka ndorë gjithaj, ka gjykatën e prokurorinë e policinë. Ka disa dit, ka një muj, që i kam bo kërkes një bankë zyrtarisht, jam i certifikun nga shteti, jam i mbrojtur nga shteti, dhe banka me thët në telefon se do t'u adërgoj që ka na duhet do t'a hapëm. Shko një javë, 10 dit, nuk përgjigjet banka heq. Une as kam bëq, jam super i mjena për banka, jam super korrekt. Për çfarë arsye është kjo frikë që mos t'i japet mundësia së kanalilit të financohet nga diaspora dhe nga gjithë qytetarët, që ta kemë një iniciativë qytetare me kuadra profesioniste dhe në radhën tjetër ballafaqohem me profesionistë. Mboj shpresë që shumë shpejt ta ka iniciativa qytetare për Skënderaj, ta ketë financën dhe ta ketë gjithë llogarinë në dispozicion të gjithë qytetarëve, ku çdo qytetar do të jetë i qasshëm dhe do të ketë 24 orë online për ta parë se ku po shpenzohen ato para. Në pagat e zyrtarëve, në paga të institucioneve, cilat do t'i hapëm zyret në Toriqevc, në Likovc, në Skënderaj, në Runik, në gjitha ne do t'i hapëm zyret dhe ta ndëgjojmë zëri i popullit dëgjohet çdo kënd. Ne do të kemë mundësi që në për ato zyre diskutojmë dhe t'ja plotësojmë qytetarit atë që i mungon. Imagjinone, vëllezërit e mi, jo që dua të jam politik pa tjetër, por jam i domosdoshëm, se nuk ka bie nona që del thot e ku Melpini ashtë. Nuk ka bie nona që del thot më ka stërpik dikush. Prandaj, jo që jeni stërpik, jeni edhe komandant, jeni edhe general të vetë shpollur, po unë e kam amnisti për juve. Unë nuk kam amnisti për ata që kanë bashkëpunu me Milan Radojqićin, unë nuk kam amnisti për Fadil Nurën, për Sami Lushtokun, për Haxhibetën, për Ukshin Lushtokin, për qëta katër nuk kam amnisti. Edhe më interesën me shku mi ko parkiven, edhe me thok kriminal, terrorist, që a ke po poplit. Edhe me ja qu gjykatës, edhe shpesh herë, mi qu gjykatën nga gjumi, me thonë se ku jena, përmes avokatëve të komunës. E jo, akuzohet për krim të organizuar, thirrët mas 10 vjetë, edhe plakët vepra. Si është e mundur kja? Askush, edhe ata policë të mirë, të krimeve të rona, i respektoj dhe i përshëndes, edhe publikisht, dhe i garantoj se do t'i përmbohem
vetë mbrojtjes. Do t'i përmbohem gjdo frenimi në sulm. Asnjëherë nuk do të sulmon së kënë Halili, por në dëgjoni, më ka sulmun Kopilic. Ka pështu për pak, sa të vitë thorit ka pështu. E dinaj që ka pështu. Për më kalëzu si kjo është i lidhur me polici, ku policë ma shumë dojnë mu se këto. Unë e policë ju për ullem, dë gojtë ju për ullem. Kur t'i shë, unë do këtë si ma dhonë dy janë temë, kur i shë uniformën e replikës Kosovës. I kishë morë policë, i kishë qitë, krej një, i kishë qitë dorën, në gjamë, thëshë ti kjo është Al Caponia. Edhe për mi ju këm hypë. S'ka pos stama, s'ka pos tretoras, s'ka pos guri, si as avtoblinda së në kaljan asajt, që shë këm kalju në këtyne, edhe ja këm thonë atë cilën e kanë meritu. Nuk mund më ndalan kë rrugën, nuk mund të stapan kë mund. Se fjolla jam, që unë jam i gatshëm, dhe më thonë shumë, por nuk dua që t'i dhimbem të qytetarëve. Nuk dua që qytetarët kanë dhimbje për mu. Por ju garantoj se ju më dhimbni mu shumë. Edhe për këtë arsye unë jam aktiv. 24 orë, nëse o nevoja në shërbim fenit tem, ku kum derë gjak, kum dhonë shumë, këtyne nuk ju ka vro as i pull s'ju ka hup këtyne në luft, veç kanë blet tokë kana për lufta. Në luft kanë përfitu, kanë blet tokë. Këta janë këta. Pse po heshni? Ku janë AKI-ja? Ku është prokuroria? Ku është gjykata? Pse vlo kini arrestu Fatmir Shehullin? Po kur gjithë Fatmir Shehullin, qka është të këshin Lështoki? Ato e di krejt bota, e di shteti. Samir Lështoki, na për çdo takime, na për çdo hud, ju thot njerëzve se birë në unë, politë si më qetë pronë nga Moskva. Janë 100 dëshmitarë. Është e vërtet, e kena vërtetu, si politë si të lidhë ty s'ka. Por, mos të më të 2 herë ma kënë zohudhen. 1 herë ma kënë zohudhen në Kopilic, ku e ke prevu edhe ke ecë, si nga recë me kryte poshtë. 1 herë ma kënë zohudhen Polac, në prezencë policisë, me polici. Por më bje kesh për ata politë cilve ju për ullna, edhe shpresoj dhe besoj se ma kanë folë për atë policia atë gjestë, se s'kum posë kur gjë me ta. Me këto kum posë. Kësi e kim zohudhen edhe zgjanu, edhe dhejke me kalzu si qëre, ku jam une, rritim rapa atje. E jo alloj, as gurt, ka 200 kila s'kan mujt më mnallë, se lemo kë. Jo që jam i furt, por jam në drejt, jam në rrugën e drejt. Edhe ju garantoj se asnjëherë nuk keni më po ma ndryshe. Sa i përket përgatitjes profesionale, ju garantoj se flas disa gjuhë të huaja. 1, 2 shkruaj, i lexoj edhe i flas. Dashurinë për atë dhenë nuk e kum humb asnjëherë dhe ndihem shumë krenar që në vitin 1998 u bashkangjita dhe më priti Gjem Kodra, Beqir Meha dhe gjithë ta qërimtarë tjerë në prekozin e Epër, ku i sjella ursat e parë 1500 metrësh, predhat 1500 metrësh, në tokën legendare në prekozin historik. Për herë parë kanë hinja ata ursa në prekaz. Si familje jem e pathyshme. Si familje kemi qenë gjithmonë krohin e advetarëve si ta Demi Asharit, ta Hermehes, Muj Krasniqit, ku unë kur i shot dikan, që krenohën edhe thirën besani qytetarët e mi. Shpesh jam të kop frenin e dorë se unë e shumë qka këm po. Këm po, qaq hipokrizi ko, këtuk, qaq hipokrit. Nuk po du me cek, dhe njerin nga herojt tonë. Baba i tina i theke ta pref shkov kryt. Edhe ka qitë për shpije orë të unë. Në kodë dhe qebe dhe thërshin ambasadër. Të kroni kishës atje e kum quvenin, e kum strehu, me traktor 39. Edhe sët, qaj, her nga mas Hashim Thaqit, her mas Ramushit, her i thot Albinit, ti je, di që dhe keni dit, ku je, di që ko kish gjithë atë fjole, ku lerat mi thonë atë fjole dhe hata lek je buri plak me ples.
Kështu që mos dyshoni në dhonat e mia që i ndëgjani. Se nuk ka tjetërsim. Unë jam rrugën e drejtë me qytetar i lus njerëzit të LDK-s, cilët janë shumë meqëm, që të më afrohen. LDK-ja ka shumë njerëz të meqëm, po të likë. Tuxha i ka LDK-ja. Prandaj, e janë se po më duhet dija ju. E janë se me dijen e ju, unë i poshti këta. Ju njerëz të LDK-s në Skënderaj, ju një doktor e profesor për këta shka janë këtu tash, që i 7 vjetë. Prandaj guximi ju ka mungu. E janë, ju të VV-s, ju të PDK-s, se unë jam i juvi, jam i popullit. Nuk ju përkas bonda kriminele unë. Nuk ko elpis si më ashtron mu, apo ashtë si më tjetërson mu. Prandaj, kem obligim, si qytetar, ta shtirojmë Skënderajnë nga njerëz fanatik, hajdut, mashtrus, dhunus, besa me guxu edhe vrasin. Me guxu këta edhe vrasin. Po kur e dinë si ju rënë për bolë, edhe ka kush hakmerët për 24 orë, këta veç ikin. A e dini ju si u këshin lushtaki me mujt, edhe kuët s'ka të knena kur dolina për rrugë, gërbovët e i merë. Këta i kanë zo pikat kriminele. Qëre ka qunë krysh kush atje, son di ma ka ardhë, ma thjufte për Drenicën. Krejti ka vjedhë u këshin lushtaki. Kjo ka qitë atje. Knena, so penthausi, so apartamenti, krejti kam. Listat e mija janë gjata, edhe sulmimi im juridik do tjetë i të mërshëm për ta. Prandaj, i lus bizneset, mos tentoni me bli haraq. Mos tentoni, mos mendoni se kini me pështu, se nesër ecë kë, ishë bon si gërnaq. Kë e ecë nesër, po kë po tenton, për mes ty në krimet, për mes ti shantajë, me në elon atë psikopatin e vetë, atë hojnin profesionist, mërgimin me në apru këtu, mërgim lështokin, me në apru që me kokja, me Drenica, si kur na Libia, Afganistani, shtet, klerik, shtet, hierarki, si kur atje në Korejnë e Veriv, King Jong-Juni, a që ka ushtaj, ky që ashtu për menan, se në ryshe, kush do që vjen, do të arrotullan këto. Kush do që e ko për arkivin, do t'ju hen atyne, u të bashve që i ko për rret, edhe do t'jap ka zëvenin. A di, unë jam shumë i fort, jam fizikisht edhe financiarisht. Nuk ko gjosim nalë. Por, i njëjti rast ka qenë me Adem Jasharin. Adem Jashari me Tomel Bëllica i kish blie këta general të komandanci Kajper, s'kan postit tërfen. Edhe unë ju garantoj, si me vali shpreje me glocat quravi blie këta. Se li mu me blete me më thatë thash. Po, njëtin veshgjim e kanë ndaj meje që kanë pos ndaj Adem Jasharit. Po të unë s'po kanë ku janë gjesin, as po mund fërkuën. Prandaj, kem obligim si qytetar, që mos sarilovëm, mos ligum, por ta vrasëm tutën, edhe t'i njekum besoni, binduni që ka pyë thamë, se këta me ku kra flajnë, me medikamente këta flajnë. So krimet i kanë bo këta, me pas bo këta mirë, edhe si me rgjumi, jo me gjithë të krimi, me gjithë të hajni, edhe me flajnë të rahat, imaginone, o të këshyrë me mjellë gjithë shka, në arsim, shëndetësi, në ekonomi, që të mbonë popullin pen. Une veç njën ljundër dhe me metë anonim. 5 milion fund të është gatshëm me i derën fundin e iniciativës qytetare për Skënderaj. Këta në Gjermani, grupi Gjermanis, grupi Lozonës, i Gjenevës, edhe i Tel Avivit, janë gatshëm që Sokol Halilin të ngritin edhe juridikisht, që mos ta prek ligjin, edhe me mënyrë profesionale që ti kem punojnësit, ti kem njerëz që punojnë për popullin, por nuk kanë në lotit me aqit 10 euro naft, ati do të me avon një meditje, do të me aqit naftin, do të me pagu, i ka 10 fëmijë s'punan, imaginane qlirimtarëve të vërtet,
Në po nga lagja Lushtoki, nëse nuk re shuplok për Sami Lushtokin, ti një rëthmin, stilen shkull më shku, ti përjashton, qytetarët, hala nuk e kanë kuptu se jem dorën e bondës terroriste kriminele e cila krijan dhunë, frikë, terror, e në tjetër non vepran. Se fundi e ka pru një gjykatës, një mashtrus, një la per gjykatës. Këtu në Skënderaj, djallin e bajanokës dhe vetë. Dhe me ho, djallin e muëtërës mërvejtës, gruz vetë. Si gjykatës tu, edhe ja kanë ru mbi emnin, që ka thamone, ja vërtëtaj, ja kanë ru mbi emnin, ja ka qitë Prishtina. E ka po sikur Hasan Prishtinën, Hasan Prishtina i Polocit, po ja ka qitë Hasan Prishtina e ka po gjykatësin. Që t'ju më shonë krime, ashtu që ju shkam shonë desa. Por, ti një të bindën, se 80% e gjykatës dhe 3 janë pastër. Edhe ata dojnë me kryu familje, dojnë me rritë mine vetë, dojnë me shqy familje në dershëm, nuk do t'im pusht kë. Gjdo kush që nuk i përgjigjet policisë, gjykatës dhe institucionëve, ajo është kriminal. Prandaj, nuk do t'a kem frikë policinë të vëmë. Do t'i nënshtrohëm, do t'i perullëm. Policëve të mirë o vjolla. Policëve të mirë, jo milicëve. Sikur pa një shpreje 3 qena si i kena këtu, në Skënderaj. Familje të dëbës, familje trahtore. Por qërët janë krejt mirë. E 3, që si përmenjën e shpesh, ata e kanë pos venin 98, 99 me hjek. A e fronë ca 23.683 shpioni ka vro, të na kanë morë hijgjim, e kanë kopë stacionin autobusave, a këtu në qender, a për pora, a për mas, ku të këshyr shtajshe. Veç për me e sërkuën ta. Se me këta s'ka me shirë, me trahtor. Se kë, kur i shërben, kur i ka shërby Miloševićit, i ka shërby Sami Lushtokit, kë i shërben gjithë kujna. Prandaj, kena ku, mos i merrni veprimet e mia si personale, kena ku, të pregadit mi mirë, dhe gjithë diaspora, dhe gjithë njerëz të meqëm, edhe në diaspor, e janë i vllazërit e mi, qëtë një vijat, se unë du me bashkëpunu, nuk du me urdhnu, po du me morë urna, du me morë këshilla, për të mirën e popullit tonë, për të mirën e Drenicës. E ato të mirat e juve unë i mbroj. Me çdo çmim i mbroj unë. Vetëm e jani që mos të gabojën e. Mos të mleni mu me gabu. Ju garantoj se kur nuk do të shkeli ligjin për hajni, për gjonat liga, e më thash. Kur nuk do të shkeli ligjin. Po për vetë mbrojtje, në çdo kohë jam i gatshëm i shkel ligjin. Për vetë mbrojtje o fjolla. Nëse rrezikohna, ashtu si jam rreziku, unë do të veproj që ta mbroj veten, se stërvit në fortë dhe fizikisht e kanë morë si ajgore, këto jam i gatshëm. U stërviti brutalisht. I du stërvitjet. Edhe në luft i kom desht. Prandaj, mos ta merr dikush kërcenim këtë fjallën tem pregaditje. Unë jam i gatshëm veç mbrojna, kur që tjetër. Ashtu si çdo shtet që pregaditet më mbrojt, jo me sëlmu. E nga këto, dhe çdo herë, ata policë ndershëm, cilve ju përullna dhe luj për veni, kur t'i përmeni, i garant, të cilë të më kanë mon pyetje 4-5 orë, i garantoj, se asni hap nuk e qetë para së kanë halili, sëllëm da i dikuju. Por do të vetë mbrona, ashtu si e kum qitë letër, edhe kum në nshkru, do të vetë mbrona. Ka ardhur koha, që Ibrahim Lushtoku, i biri të gjarit, mos t'i njerëz të Skënderajit, mos t'i dhim telefon, mos t'i shantazhan, mos t'i sulmon. Me qëllun ato, më marë tavolin, e më ma prek njerin tem, nuk e prek më kanë. A i kriminal, 60.000 euro i ka morë të ura që tash, një të nderë si ja ka dhonë Samia, me qitë 4-5 armatura a onësh. Këshyre, me parate taksa paguzve, Sami Lushtoki pi blenë terroriste kriminal, me i dhunu, me i kërcenu, edhe me i sulmu qytetarët. Prandaj një mëmni që t'ja hekum kuletën, t'ja hekum paron e qytetarëve nga dëra dhe këta cufin vetë.
Nuk ka lëshim. Nuk ka lëvizje apo hekje dorë nga ndjekja kriminelve, hajdutëve, dhunuzve dhe atyre cilë e kanë gjunjezu këtë popull, e kanë fut stres, në presion. A Serbia nuk ja ka bo mazi drenicës se qka të i bon sa Milushtoki. Gani pse? Shëndetësin e transferan, ose do të me vepru si kuraj, këtë analfabetikim s'din gjon, se janë njerë tina, familjar tina. Policin e konë në ndorën e kriminelve, në ndorën e udbashve, arsimin e konë shantazhun të kërcenun nga miku i vetë, nga miku familjari vetë, e ka bu drejtar ato. Do me thonë, atë kryqin e kuq, e koj vlaj vetë. Socialin e kanë këta. Nuk ko institucion që nuk e ka kopë kë. Edhe për qëta për mbjetën edhe pak. Nuk i ka metë shumë se ishë bo gërnaq. A di ishë bo si kuna dhe langareca si pej plakën i vloj, ka do dhenë që ti pej plakën ka herë. O nuk kam shirë për to. Nuk kam rahmet për tone. Po mi sulmu ju. S'kena drejt. Mi janë gje krimet po me dorë s'kena drejt mi prej. A i ka drejt me rej për shtë dit, a i ka drejt me shantazhu, a i ka drejt me kërcenu, po na si qytetar nuk kena drejt. E sholla se që zoti më moraz veç 2 metra. Veç 2 metra, hiq ma shumë. E i kalzojnë që shko drejt aje që shkem drejt na. Se ju, balmo, mjafmo, nuk ka dorë pa mish. Nuk ka tarak pa voshga. Unë jam plët voshga. Ta të mëshmi të kuptojnë se këta të rritë nuk e kuptojnë këtë fjallë. Prandaj, për vllezërit e mi, për drenicakt e mi, jam i gatshëm. Jam i gatshëm që të jehën drejtësia dhe me çfarë dëshmimi. Çfarë dëshmimi kuftaj? Unë e 24 orë jam rrugë, edhe prapë për i thras. AKI, edhe institucionet, s'kini nevoj më për tjë. S'kini nevoj më për tjë nga ojri. Mos shpenzoni për mu. Edhe pse, unë jam rrugë drejt, ku besoj të Zoti, edhe të miqtë e mi, Amerikanë, Izraelit, Britanik, ku 100 miliona do cilën shumë shpejt në Kosovë. Po nga unë. Po nga investimet e mija. Po nga miqtë e mi. Edhe, nuk njëna ma krenorë se këta si vjedhen. Hajtë një këqëni, ju diaspora, e janë një këqëni fshatrat, tis, plozhin, likëft, aqarem. Ndreqim, uj, qka do që ka nevoj qytetarë të njëm ato. Edhe nuk po njëna ma krenorë se këta hajdut, se këta njerë që i kanë bo kesh t'i veni, që 27 vjetë. Nuk do të ketë amnistim për këto 4 mbjemra. Nuk do të ketë amnisti për Fadil Nurën, i cili mënyrë profesionale dhe juridike mashtruse, ja kryen krimet sa Milushtokin. Nuk do të ketë amnisti për sa Milushtokin. Nuk do të ketë amnisti për Okshin Lushtokin. Nuk do të ketë amnisti për Mergim Lushtokin. Të tjerë, gjithë janë të amnistun, se në konë nën presion, kanë kry punën dhe kanë kry vepra nën presion dhe të detyruar nga sa Milushtoki. Prandaj, një mëni që t'jemi kështu, si dhe i kërë gova bashk, kështu e këtë bashkum. Une nuk kam kur gjë kundër Ibrahim Rëgovës, a i ka qeni njeri shumë i zgjuar, një njeri shumë i pregaditur, paqësor, pacifist, për cilin kam shumë respekt, por nuk kam respekt për djallin e tina, ukën i cili o kriminel, kategorie sa Milushtokut dhe këtyne bondav tjera, që bashkëpunon, kriminalizën bashkë me ta. Ja i nuk e di si kam shumë për to, edhe për to kam shumë.